Ambicjet për të pritur finalet e kampionatit Europian U21 kanë shndërruar përmirësimin e infrastrukturës sportive në një objektiv për qeverinë dhe Federatën Shqiptare të Futbollit. Pas stadiumit të Korçës, kryeministri Edi Rama premtoi një stadium të ri edhe në Durrës. Ai shtoi se me marrëveshjen e firmosur me klubin e Manchester City, talentet e rinj nuk do jenë vetëm pjesë e gigantit anglez, por do t'i shërbejnë edhe futbollit vendas. Hapi paralel është që ne duhet ngrem grupin ton këtu, Durrës City, si që janë të gjitha grupet që Manchester City ka në sistemin e vetë, që nga New York City, të Melbourne City, të Montevideo City e kështu me radhë. Dhe Durrës City do t'jetë një bërtham që sigurisht do të zhvillohet në të ardhmen edhe si një skuadër më vete. Ajo që është e rëndësishme të theksohet është që akademia dhe shkolla e futbollit i shërbejnë të gjitha klubeve në Shqipëri. I panishëm në aktivitet presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit Armand Duka, theksoj se Durrësi meriton një investim të tillë që do të ketë një impakt të madh në jetën ekonomike sportive të qytetit. Besoj që do t'i shërbej futbollit dursak dhe do t'i shërbej futbollit kombëtar në përgjithësi, do të rrisim mbase në një nivel akoma më të lartë. Siç e thash, ne plotësojmë me këto stadiume shumë mirë infrastrukturë sportive të futbollit luajtur, kushtet për mediat, kushtet për futbollistët e tjerë, por kemi akoma më shumë nevojë për terrene sportive, terrene stërvitje. Në garë për ndërtimin e stadiumit të ri në Kodovana janë tre projekte të kompanive me qendër në Belgjik, Danimark dhe Holand.